Mirë Euronews, mirë se vini, do të jemi së bashku në 3 orë në vim për të përcjellë gjithçka do ndodh në kohë direkte. Në fakt do ta nisim me disa lidhje live me kolegët tan, fillimisht me kolegun Eni Ferhati, i cili do të na flasë më tepër sa i takon paraqitjes së prefektit të qarkut të Vlorës, zotit Vangjel Tavo në SPAK mëngjesin e sotëm. Eni, mirëdita, më thuaj pse? Përshëndetje Sidorela, përgati 1 orë 15 minuta, prefekti i qarkut të Vlorës, Vangjel Tavo, ka qëndruar ditën e sotme në ambientet e SPAK, atje ku në fakt ka patur një fletirje nga agjentët e byrosë kombëtare të hetimit. Vetë zoti Tavo i është përgjigjur interesit e mediave mbi arsyen e paraqitjes pikërisht të prefektit të qarkut të Vlorës në prokurorinë e posaçme, ku zoti Tavo ka deklaruar se në fakt ai është thirrur në cilësinë e deklaruesit dhe personit i cili ka depozituar një kallëzim penal në vitin 2021, pikërisht në atë kohë në prokurorinë e Gjirokastrës sipas të dhënave për krime zgjedhore, por që për shkak pikërisht të kompetencave, me sa duket, ky kallëzim dhe hetimet mbi këtë kallëzim janë transferuar në prokurorinë e posaçme për shkak të hetimit të veprave penale të kësaj natyre nga ky institucion. Kujtoj këtu që zoti Tavo mori detyrën e prefektit të qarkut Vlorës vetëm në muajin mars të këtij viti, duke zëvendësuar në këtë detyrë Flamur Mamaj, ndërkohë që më herët ai ka qenë deputet i Gjirokastrës dhe gjithashtu ka mbajtur dhe postin e ministrit të shëndetësisë në periudhën 2012-2013. Zoti Tavo në fakt edhe me sa duket i porositur nga agjentët e byrosë kombëtare të hetimit, me të cilët edhe ka qëndruar ditën e sotme për rreth 75 minuta, nuk ka zbuluar, po themi, më shumë detaje pikërisht mbi këtë kallëzim penal ndaj kujt personave apo mbi çfarë episodi po heton prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në fakt, në ditën e sotme është lajmëruar edhe një mbledhje e avokatëve në Mosgaboj, apo jo? Po, vetëm pak minuta më vonë, rreth orës 13, Këshilli Drejtues i Dhomës Kombëtare të Avokatisë ka paralajmëruar mbledhjen e radhës në kuadër të qëndrimit që Dhoma Kombëtare e Avokatisë do të mbajë sa i takon ngjarjes së rëndë dhe sulmit brutal mbi avokatin Sokol Mëngjesi, i cili ditën e djeshme u transportua në Greqi për një mjekim më të specializuar. Kujtojmë tu që në reagimin e fundit Dhoma Kombëtare e Avokatisë paralajmëroi një përshkallëzim të qëndrimit. Dhe ditën e sotme pikërisht antarët e Këshillit Drejtues do të vendosin se kush do të jetë ky qëndrim që do të mbajë Dhoma e Avokatisë, e cila pak ditë më parë shfaqi edhe keqardhjen se si ende kur kanë kaluar tashmë një javë nga sulmi i avokat ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, komuniteti i vetë magjistratëve, pa prokurorëve dhe gjyqtarëve ende nuk ka reaguar duke dënuar këtë ngjarje të rëndë, pasi Dhoma është shprehur që edhe avokatët janë aktorë të rëndësishëm të sistemit të drejtësisë. Mbetet për t'u parë nëse do të kemi një përshkallëzim pikërisht të qëndrimit të tyre, çka do të thotë se ndoshta mund kemi dhe bojkotim të seancave gjyqësore ndoshta për disa ditë në shenjë revolte nga ana e Dhomës Kombëtare të Avokatisë. Kujtojmë tu që diçka të ngjashme apo qëndrim të ngjashëm Dhoma Avokatisë ka mbajtur edhe në kohën e hartimit të hartës së re gjyqësore, për cilën Dhoma Kombëtare e Avokatisë pati kundërshtitë e veta. E kuptoj qartë. Mirë, jeni faleminderit. Kam përshtypjen do kemi lidhje të tjera në vim edhe për të ndjekur live edhe atë mbledhje. Faleminderit.